ishtar. Një dyqan etnik me larmin e pastërtisë të një supermarketit vërtet. Fruta dhe zazavate të freskëta në të gjitha stinët. Buka piqet para syve tuaj në një furrë prej tulle, mishi i freskët i sapo marrë nga fermat pritet aty për aty. Mishqingji, viçi, pule, si dhe ushqimet parapërqyeshme nga shqiptarët. Djathë feta bullgar në kuti, miell gruri Five Roses, ullinj, vaj ulliri, konserva e tjerë. Ishtar, shije e papar.